Opa. Ta shohim pak për 100 sekondë sa para janë marrë. Përshëndetje. Quhem Ersi Sharka, biletën e fitoi babai, lojën po e bëj unë. Faleminderit. Okay. Ja ku fillon me elektro shtëpiake. Si gjithmonë, vendosen kutitë, ku pastaj bëhet pak vend edhe për televizorin, shpresoj. Jo, e mbushëm mirë e mirë. Dhe, po këtë ku do ta lësh tani? Ah, e gjeti vendin. Ja ku bën deri tani 78.377 lek për 72 sekonda. Vazhdojmë, shkojmë tek. Ja sa ta gjej vendin. O, panetone! Është koha e panetoneve. Është koha e panetoneve dhe sa bukur, sa më pëlqeu ky rrëmbim që bëri zotria. Dhe po ikin. A, o, bukur. Ja ku është me Ariel. Ariel dhe kalon në 1000 euro e më shumë, mori përsëri Ariel të tjera, e mbushi, është në 1200 euro tashmë, dhe më shumë, wow! E kërkoi thesarin dhe e gjeti, dhe i bëri parat që unë sa po parashikova. Ja ku jemi në 135.326 lek, por ndërkohë, për 10 sekonda, ja pra, unë e dija që do ta kalonim 1500 euro i paparë. Mbi 1600 euro për zotria. Unë uroj që ky fat ju ndjeki edhe juve, po vete keni në dorë. Atëre do të shihemi në ekran javën e ardhshme. Faleminderit.